Vision Plus, mirëmbrëma të gjithëve. Mirë se vini në Visionin e pasdites. Jemi në transmetim të drejtë për drejtë. Nisim sonë për programin me dy të rinj. Ata janë mjek, i pari që vjen dhe prezanton podcastin e tij është Airon Bajrama, i cili është stomatolog, dhe Arbi Mulhaxhia, mjek i përgjithshëm. Kam patur ide në fakt për të krijuar këtë podcast. Kohët e fundit ju e dini që janë të shumë të rinj, të cilët krijojnë hapësira të tilla për të shprehur mendimet e ndryshme që kanë, por etyria është pak më ndryshe. Ata flasin për shëndetin, për shqetësimet reale që gjithsesi prej nesh mund të ketë, duke ftuar kështu edhe mjek të ndryshëm. Ndërsa pjesa tjetër e programit i dedikohet një aktor i cili prej vitesh tashmë jeton në Kanada, bëhet fjalë për Gent Bacon. Ai është diplomuar për regjisor, por ne të gjithë e njohim si aktor, e sigurisht sot është e nevojshme të dim pak më shumë për të, se çfarë bëhet me jetën në Kanada, sa kohë i është dashur që të integrohet aty, dhe nëse i mungon Shqipëria, nëse i mungon ajo fusha e tij aktrimi, dhe nëse nga ana tjetër ka arritur që në Kanada diku ta prek këtë që dikur ishte edhe profesioni i tij. Fillimisht do të jemi, siç edhe e thash, me Arionin dhe me Arbin, të cilët do t'na tregojnë për podcastin e tyre, si lindi ideja, se për çfarë shqetësohemi më shumë ne shqiptarët, çfarë duam të dëgjojmë më shumë sa i takon shëndetit. Ka një material për ta, teksa i mirëpres në studio. Arion dhe Arbi, mirë se vini në Visionin e pasdites, është kënaqësi. Shumë faleminderit për ftesën. Është një tjetër hapësirë që në këtë rast do dilni pak nga profesioni juaj dhe nuk do t'i bëni ju pyetjet, ju a bëj unë. Unë dua në fakt tani pikërisht me idenë që patët për të krijuar një podcast. Së fundmi, unë e thashë janë të shumë të rinj të cilët i krijojnë këtë hapësirë, ngrenë zërin e tyre, flasin tematika të ndryshme që i përkasin të rinjve dhe jo vetëm. Ju doni të flisni për shëndetin që është fusha juaj. Si nisi çdo gjë? Atëherë tani sun. Po, okay. Atëherë, me thënë drejtën, përpara se tani nisja këtë rrugtimin tim në mjekësi, kisha dëgjuar se në fakt në publikun e gjerësh mendimi që mjekët nuk ta ofrojnë shërbimin nëse ti nuk jep diçka ose diçka e tillë. Edhe në momentin që nisa pastaj rrugtimin tim në mjekësi, pash që kjo nuk ishte e vërtetë, sepse ishin mjaft mjek të aftë, me goxha trajnime jashtë, shumë të specializuar, mjek që ne na bëjnë krenar edhe ofrojnë një shërbim të jashtëzakonshëm, të paktën për sa i takon fushës mjekësisë. Dhe mendova që këto, domethënë mjek dhe këto histori duhen patjetër që të tregohen edhe të ndahen me publikun. Pastaj aty takojmë Arionin. Unë fakt doja të realizoja një projekt filmik, të cilin kemi synim të realizojmë edhe të edhe të shpejti, dhe atë filloi gjithçka. Arbim kontaktoi. Ju njiheshit para prakisht, edhe pse keni specializime të ndryshme, apo jo, ne, si nuk u njeheshim, për para nuk njeheshim, u vendosëm kontakt në përmjet disa miqve të përbash, cilet student mjekësie, po që kanë shumë talente dhe kanë dëshirë që ta shfaqin atë pasionin e tyre në format ndryshme, kreative edhe artistike. Dhe aty filloi gjithçka. U takum një ditë të bukur verë për një kafe dhe aty atëherë pastaj e diskutuam rrjellimisht edhe e krijuam një ide në mendjen tonë, një koncept se si do realizojmë, dhe aty atëherë filloi gjithçka dhe filluam me episodet e para. U desh shumë kohë për të arritur në punën e realizuar, sepse idet mund të rrihen, mund të keni diskutime të shumta, jo vetëm një kafe siç ndodhi ajo e para për të folur, por edhe më shumë. Ju desh shumë kohë për t'i shmangur ato pasigurit, apo edhe për gjetur mënyrën e duhur më pas për ta krijuar podcastin? Do të përshtypen që po. Po, u desh një periudhë kohë, si çdo projekt i ri, do thoja në fillim hasesh me ato vështirësitë e para që çfarë do realizojmë, ku do realizojmë, si do realizojmë, çfarë do jetë thelbi, dhe çfarë duam transmetojmë, çfarë është ajo dëshira jonë, çfarë është ai misioni në fund të fundit. Pa. Sepse në fund të fundit kjo për ne është pasion. Dhe do vazhdojë ngjelet diçka pasioni. Sigurisht. Për te profesioneve tona primare, por është një pasion dhe diçka që e realizojmë me shumë kënaqësi. Kështu që duhet të jetë mjekësia në tërësi, besoj një pasion dhe ta duash çdo ditë, se është e vështirë. Ne shpeshherë pyesim veten se si arrin mjekët, stomatologët, patjetër që të kenë një qetësi të tillë me të gjitha rastet që mund të përballen, dhe nëse nuk është edhe ajo dëshira, por edhe ana njerëzore, patjetër që nuk arrihet. Por kjo është një fushë ndryshe. Duhet të jesh i aftë edhe në të folur,
falur, duhet të dish se çfarë të trajtosh dhe besoj për ju është dashur një fazë e tillë për diskutuar me njëri tjetrin, pra sa muaj deri në momentin që u krijua dhe dolët më pas. Atëherë ne u takuam në gusht dhe dolëm në nëntor në episodin e parë, kështu që është 2-3 muaj pak a shumë. Po. Edhe në fakt edhe emri është i goditur se Quantum Satis ndoshta është një emër që njerëzit nuk e kanë dëgjuar shumë. Por rrethi mjekësor të ka emër shumë të dëgjuar, sepse në recetat, nuk e di, duhet ta keni parë besoj që pas dozës së medikamentit gjithmonë është një shkurtim QS, domethënë si iniciale, dhe kjo është Quantum Satis, domethënë ky medikament merret në sasinë e duhur, aq sa duhet. Aq sa duhet. Dhe është në latinisht. Po. Ja e morëm dhe këtë sjarimin, ne shpeshherë nuk i futemi kaq thellë recetave, shohim ose më saktë e marrim recetën, e çojmë aty dhe themi po te farmacisti sepse shkrimi i doktorit nuk kuptohet shumë. Vërtet. Ka mbetur kjo. Megjithatë, më pas nisi çdo gjë, ka qenë e vështirë edhe për ato pasigurit që ju mund të kishit, ndoshta forma se si mund të shiheshit, nëse bënit një podcast ndoshta edhe para gjykimit, se shpeshherë paragjykohen njerëzit që mund të dalin aty si ka qenë diçka inovatore. Me të drejtën u mirëprit mirë që në fillim, duke qenë se ishte diçka inovatore, nuk kishte bërë më përpara për fushën e mjekësisë, edhe pse në fakt para disa ditësh po e shikonim që kishte rreth 3.5 milion podcaste aktualisht. Po. Në Shqipëri apo? Jo, jo, në botë, jo, thash se vetëm në Shqipëri. Në fakt edhe në Shqipëri kemi shumë së fundmi. Janë, unë thash pak më parë se tematika të shumta për cilat flitet, nuk e di sa mund të ketë podcaste të tjera në Shqipëri ku flitet për shëndetin. Apo jeni të parët? Ne jemi të parët. Jeni të parët. Jemi të parët, kështu që pastaj ne dimë që jemi të parët, atëherë mund të krijohen dhe shumë të tjerë, por që ne do vazhdojmë ta trajtojmë në këtë lloj forme. Atje dhe nuk bëjmë kompromis me cilësi. Me cilësinë. Cila ka qenë pasiguria më e madhe që kishit momentin që e nisët çdo gjë apo ishit pozitive dhe mendoni që çdo gjë do të shkonte mirë? Në një sens të dy jena kuçan natyrë perfeksioniste. Njëran. Dhe të dy duam që në fillim të realizojmë, vjen edhe nga zanati, do thoja këtë gjë, që të dy duam që të realizojmë në mënyrë sa më perfekte. Sepse kur trajton pacient nga përditshmëria jonë, ti duhet të jesh sa më konciz, sa më i sakt. Nuk ke shumë marzh të mallgabimi. Dhe për këtë arsye ne duam të realizojmë edhe podcastin shumë mirë, po gradualisht ne eram dakord të një lloj forme me, domethënë, dakordzuam atë faktin që shiko, gjërat fillohen dhe nuk është të thonë që do arrish perfeksionin që në fillim. Dhe kur shohim para disa ditëve po shikonim me episodin e parë dhe bëm kontrast me episodin e 10-11 që kemi tani, është një, domethënë, një rritje dhe një transformim shumë i madh. Një ndryshim që ka ndodhur, një lloj forme që atëherë në fillim nganjëherë rruga është pa qartë në fillim kur e fillon diçka. Mirë, po gradualisht merr formën edhe kupton se çfarë realisht duhet trajtuar në bazë edhe të asaj që mund të pyes më shumë publiku apo jo. Kur flasim për shëndetin, të gjithë kemi pikpyetje të shumta. Tashmë googëllojmë, por edhe Google-i na jep përgjigje të gabuara, kuptojmë gjëra tjetër për tjetër, kështu që ndoshta në këtë formë merren sqarimet e duhura apo jo. Ideja ishte ajo që unë thash kur nisa emisionin që doni të jepni pikërisht përgjigje pyetjeve që shumë prej nesh kanë, publiku kanë, nisi për këtë. Dhe jo vetëm. Si ishte ideja? Ideja ishte këtu, duke qenë se siç e përmenda edhe më herët që ka goxha profesionist mjekësie shumë taf që kanë shumë për të treguar. Dhe kur kanë shumë për të treguar, jo vetëm për sa i takon, domethënë mjekësisë, por edhe karrierës tyre, profesionit, formimit tyre, dhe ne donim që ky të ishte një podcast që jo vetëm të përcillte informacione të sakta mjekësore apo këshilla praktike për njerëzit, por edhe të motivonte studentët e mjekësisë, po edhe një publik që ndoshta nuk ka shumë njohuri mjekësore, ta kuptonte se çfarë po flitej. Në fakt kjo është dhe sfida jonë më e madhe, sepse gjithmonë ne mundohemi që t'i shpjegojmë ato gjërat mjekësore, tematikat mjekësore, t'i trajtojmë sa më thjesht, në mënyrë që njerëzit ta kuptojnë. Është deri diku edhe roli i gazetarit në këtë mes, të bësh pyetjet edhe të luftosh në atë çfarë do të pyesësh. Regjizorët, skenaristët, të gjitha po i bëni. Keni patur vështirësi në këtë drejtim? Apo profesioni ju a ka lehtësuar se e dini çfarë duhet të pyesni? Edhe e kishim qartë se çfarë donim të arrinim. Dhe besoj edhe formimi jonë arsimor i më përparshëm, do të thonë që vim nga një rrjeti ngjashëm gjimnazesh që na ka shty vazhdimisht që ti eksplorojmë këto dëshirat tona, pasionin tonë, mënyrë vazhdimisht ta zhvillojmë dhe ne kishim shumë dëshirë dhe ishim shumë të hapur që të krijojmë diçka. Dhe duhet të them diçka që po thoshte Arbi sepse është çështja e cilësisë absolutisht. Ne kemi vënë re që për ne mund të jetë paktën sot, në këtë realitet që jemi sot mund të jetë lehtë që të krijojmë një të bësh lajm me diçka që edhe të mos jesh 100% i sakt, të thush diçka
pa gabim ose të po që bën zhurmë. Po që bën zhurmë, po. Dhe për ne ka rëndësi që jemi treguar shumë kujdesshëm dhe do vazhdojmë të tregohemi kujdesshëm para shkollës sa realizojmë që çdo gjë të jetë e saktë, koncize, madje arbi, ne un po i thoja sepse mesazhet që marrim janë pafund, un po i thoja ti zer po punon si mjek aty, sepse i them përgjigje për çdo lloj pyetje. Përgjigje e gjeni kohën se tani mjekët puna që keni. Në kohën e lirë që kemi, domethënë ndohemi. Kështu që kjo është kthyer në një hobi, pra e mbushni kohën tuaj të lirë me këtë gjë. Absolutisht. E pamundur. Gjatë ditës mbarojmë ato zanatë të angazhimit tonë primar që me shosho fund do kthehet sekundar, kështu që ja kemi nisë. Kështu që do na merrni edhe punën si gazetar, se pra ashtu sa i keni marrë hapësirën. Tani ajo që rrjedhshëm më vjen të pyes është ju that pak më parë që mjekët kanë një eksperiencë të gjatë, kanë shumë për të treguar edhe për veten, për profesionin e tyre, po kanë qenë të gatshëm që të vinë në podcastin e dy djemve të rinj, inovator në idetë e tyre për ato që duan të flasin. Keni patur nga mjekët më të rëndësishëm që ne kemi në Shqipëri? Ne, du me thënë, jemi munduar që paka shumë të imbulojmë gjitha specialitetet dhe kemi menduar që ftojmë më të mirët. Edhe në fillim fare, me thënë drejtën, ka qenë pak problem koha, duke qenë se ne kemi qenë të angazhuar në ato profesionet tona, angazhimet tona, ndërkohë dhe mjekët punojnë, do me thënë, gjatë gjithë kohës janë të angazhuar, po. Dhe prandaj, kjo në fillim ka qenë pak problem. Me gjitha të pastaj, do me thënë, duke gjithë rukon, duke i diskutuar gjërat, duke gjitha të mesme në artë për të dyja palët, dhe në këtë formë pastaj kemi, do me thënë, vazhduar dhe i kemi zhvilluar. Janë të gatshëm për të bërë pjesë e podcasteve mjekët të cilët janë ndoshta më në mosh, më të vjetër edhe në eksperiencë, të bëhen pjesë e këtyre ideve që ne të rinjt kemi për të krijuar podcaste, për të folur ndryshe për profesionin? Do thoja po, do më thonë me ne janë tregu, në fillim ishin ato vështirësitë, normalisht, të gjejmë kohën dhe momentin e duhur dhe mënyrën se si do realizojmë, po kanë qenë gjithashtu gatshëm që të na bashkohen, qoftë për biseda të shkurtra, ka raste kur ne kemi planifikuar një bisedë, le të themi çere kore 20 minuta dhe podcasti ka vazhdu po, edhe më gjatë. Shumë më gjatë. Edhe mjekët janë tregu realisht tepër të gatshëm. Edhe që të flasin edhe ndajnë nga eksperiencat e tyre për diçmëri, raste emocionuese, pra diçka që ne të themi drejtën doli për te i pritshmërive tonë. Tani, unë ju kam ndjekur sigurisht në podcast që keni publikuar, por ndoshta shumë prej publikut nuk ka patur mundësinë që t'i shohë. Edhe pikërisht tek ajo pikë doja unë që të ndalesh, atë fakti që disa biseda shkojnë edhe më tej asaj që imagjinoni. Pyetja nxjerr pyetjen dhe ju zbuloni dhe histori interesante. Është e vështirë ndonjëherë t'i ndani kolegët, po cili ka treguar atë historinë që ju ka bërë më shumë përshtypje dhe mund ta ndani edhe me publikun për t'i treguar pak se çfarë mund të gjejnë te podcastet tuaja. Okay. Të tregojmë këtë të episodit fundit? Tregoti një dhe të tregojmë. Okej, e bëjmë shua të tregojmë. Okej, unë fakt pëndaj këtë të episodit fundit, duke qënë se kemi hedhur, do me thënë... Me cilin ishte iftuar? Është profesor Edmond Çeliku, edhe me thënë drejtën, profesorin nuk është që delë shumë në për intervista, e kështu, dhe ne kishim shumë dëshirë që ta kishim për gjithë kontributin që a i ka dhe në klinikën e parë kirurgjikalin që sotë, dhe a i po nga tregoj, do me thënë, një histori për një pacient, që kishë shpëtuar në një situatë, do më thënë, shumë e komplikuar mjekësore, që unë tani nuk duhet t'i futem detaje, se kam përshtypjen që mund t'i lodhim njerëzit, por duke qenë se kishë shpëtuar jetën atij personit, ai përveç emër mbi emrit vet personal, kishë marrë dhe mbi emrin Çeliku. Të profesorit që i ka shpëtuar jetën. Shumë interesante si histori. Nga ana tjetër kemi dhe një histori tjetër e cila... Unë në fakt nuk do thoja një histori, por në do thoja në fakt esencën. Episodi para fundit, para episodin fund me profesor Çelikun, ishte me profesor doktor mentor Petrelen dhe do thoja që praktikisht a i tregon shumë shka aty. E ne duhem të falenderojmë realisht të gjithë doktorët. Të gjithë doktorët që kanë qenë pjesë. Pra e shkosem për pjesë e podcast. Por unë do doja në fakt thjeshtë të përmendja me të mesajnë dhe ato cilin ai më shonte më tepër që e kishte pas viteve viteve eksperiencë si një mjek dhe pas shumë operacione të realizuara ai ishte pasioni dhe leximi praktikisht dhe unë duhet thjesht të perifrazoj ato dyja që ai përmendën në mënyrë vazhdueshme. Dhe ai ishte edhe mesazhi i gjithë atij episodi të besoj është një diçka që realisht i jep kuptim dhe është diçka realisht domethënëse. Pra, me të vërtetë për te çdo gjë ishte një nuk e di, ishte një kënaqësi e veçantë. Unë isha një moment mbrapa kamerës, Arbi ishte duke realizuar intervistën dhe unë e them realisht këtë që teksa po qëndroja mbrapa kamerës, më duk vetja një moment unë hoqja kufjet, po e dëgjoja, nuk po monitoroj as audion, as pamjen, as gjë dhe realisht u prega dhe u mallëngjeva një sekond duke dëgju
teksa po fliste më aq rrafimin e tij. Shumë vite eksperiencë, shumë jetë shpëtuara sigurisht me mjekët tonë, të cilët më kujtohet edhe diçka tjetër, se ne përpara se të bëjmë këtë episod edhe kur shkojmë ti takojmë mjekët më përpara për t'i ftuar gjitha me radhë. Më rastisi prapë me profesor Çeliku, do me thënë, me qënë sa e nisa më atë po e mbil më atë. Unë e gjejë dhe do i shpjegoje kështu, do i tregoje për ftesën, më shikoj se ne bëjmë këtë gjë, këtë janë dhe atë e gjejë direkt pas një operimi që kishe dalë dhe ishte përpara një libri duke lexuar. Do të thënë një profesor me aq shumë vite eksperiencë dhe vazhdonte akoma e lexonte. Atë që ka vite që ka ushtruar profesionin e tij dhe prapë vazhdon. Po patjetër, sepse edhe çdo gjë evoluon, shkenca sigurisht ecën përpara dhe për të qenë në ritmin e kohës me atë se çfarë ndodh dhe teknologjinë. Ishte interesante shumë në fakt kjo historia e profesor Çelikut. A e ka përjetuar mirë faktin që një pacient i tij ka marrë mbiemrin e tij pasi e ka operuar, i ka shpëtuar jetën si e tregonte, si dukej. Për sa kohë që e ndau me ne. Vetëm patjetër ka qenë një histori që edhe aty i është bërë qefi. Unë besoj që podcasti do të kthehet edhe për juve në një shkollë më vete, nga çdo gjë që mësoni prej atyre që janë dhe profesorët tuaj, që janë më të mëdhenj në moshë. Janë të shumta, besoj, komentet që ju shkruajnë edhe qytetarët për çfarë duan të dinë, cilat janë shqetësimet kryesore ose pikpyetjet pasigurisë që kanë për shëndetin, çfarë vini re më shumë tek shqiptarët. Okej, atëherë ne deri tani domethënë kemi bërë episode për disa specialitete mjekësie. Nuk kemi arritur akoma që t'i mbulojmë që të gjitha, por puna normalisht vazhdon. Me thënë drejtë, kemi patur pyetje për sa i takon pjesës së pediatrisë. Do me thënë nënat, shqetësuara për fëmijët e tyre, që na kanë shkruar qoftë komente, qoftë në privat, tek adresa tona. Edhe ne normalisht që i kemi kthyer përgjigje majtësa na lejon domethënë dhe kompetencat që kemi. Ka pyetje të cilat janë të çuditshme ose ju duken të pazakonta? Me thënë drejtën na kanë çuar dhe analizat. Çfarë mjekimi të marrin? Jeni kthyer në klinikë mjekësore. Teknikisht nuk është domethënë sepse është ai rregulli për mbrojtjen e drejtave të pacientit dhe gjitha, por njerëzit na i dërgojnë vetë rezultatet e analizave, por nuk na bën çudi domethënë jemi mësuar nga ajo përditshmëria që për të çdo gjë e ne vazhdojmë. Po, ne vazhdojmë dhe gjithmonë përgjigjet tona, këshillat tona janë ndaj sa ne lejon kompetenca jonë, domethënë mjek i përgjithshëm, mjek stomatolog. Brenda fushës së brenda fushës tonë, pa të kaluar kompetencat duke bënë mjek specialist domethënë. Fusha juaj është ndër ato që më shumë shihet nga të rinjt për të studiuar këtu, po për të ikur jashtë vendit. Ju e keni menduar ndonjëherë apo tani që kanë nisë podcast është një arsye më shumë për të mbetur në Shqipëri? Ke dytë? Po ja thua më shumë Arionit Arbi dhe e mendon që të largohet apo? Jo, e kemi diskutuar me ne këtë temë, po kemi diskutuar përpara dhe me thënë drejtë tani që nisëm podcastin duke qenë se po ndiqet të gjitha me radhë. Me thënë drejtën, po nga mban qik më shumë këto, dhe me thënë dhe në qofë se mund të kemi menduar për të larguar e gjitha me radhë, me gjitha të tardë në sasirë në asirë. Po nga mban të lidhur. Prap duhet të rikthejmë kësaj pyetje duke cituar nga episodi prap me doktor Petrejën, që po thoshte që, dhe me thënë, shikome ajo periulla, ajo ideja për të larguar nga Shqipëria është diçka që nga kalon nërmen gjithve, por sepse të ofrohen një mori mundësi shtjera, por gjithsesi gjithmonë mendimi jonë është që në fund të fundit kontributin ta japim tonë Shqipëri. Patjetër. Ta japni këtu. Unë shpresoj që të mbetet kështu kjo gjë. Mos të ndryshoj me kohën dhe ju të jepni kontributin në Shqipëri, siç edhe do duhej të ishte se janë të shumë mjekët që fatkeqësisht po largohen jashtë Shqipërisë. Ajo që dëshironi në këtë moment, qoftë në podcastin, qoftë në profesionin tuaj, duke parë edhe ato vështirësitë që ka mjekësia në Shqipëri, duke parë edhe tematikat e ndryshme që ngrenë studentët me protestat e tyre që ne i shohim vazhdimisht të pakënaqur, ju besoj nuk jeni shumë vite larg universitetit, edhe pse keni dalë në profesion dhe ushtroni profesionin tuaj, po cilat janë ato pikat kryesore që shihni në Shqipëri dhe që do donit edhe ju si të rinj të ndryshonit në mënyrë që të mbesnit këtu? Okej, po e nisëm atëherë. Ideja është do të ishte shumë mirë që e para punës të rregulloj pjesa infrastrukturës. Domethënë dhe kur them infrastrukturë, e kam parasysh për pjesën e laboratoreve, teksteve shkollore e gjitha me radhë. Gjithashtu do të ishte shumë mirë që të investoj akoma më shumë edhe në pjesën e kërkimit shkencor, duke qenë se fatkesish vendi ynë gjithmonë në ato renditjet është poshtë, kështu që kjo është një arsye tjetër, domethënë që mendoj që në këto kushte ku jemi duhet patjetër që të investohet.
Dhe ideja ashtu, në momentin që ka një farë bashkëpunimi dhe dëgjohet zëri studentëve, atëherë unë mendoj që patjetër dhe jo vetëm të dëgjohet, si thua, në letra ose ti thuhet po, por duhet dhe veprim. Të kuptohen realisht problemet që kanë dhe të zbatohen më pas për gjetur një. Dhe në atë moment pastaj unë kam përshtypjen që jemi në rrugën e duhur, për sa kohë që nuk dëgjohet zëri studentëve për ata që ato kërkojnë në protestat që bëjnë, që unë mendoj që janë absolutisht shumë drejta. Atëherë mendoj që nuk jemi aty ku duhet. Arjo. Unë fakt do thoja vetëm një gjë që është edukimi, thjesht dhe vetëm edukimi. Duke fillu nga ai në fillore dhe pastaj në gjimnaz, në universitet, do thoja thjesht dhe vetëm edukimi. E përsërit, e thash dhe më përpara që unë dhe Arbi kemi pasur fatin, jemi disa një rjetë një gjimnazëve private dhe na ka dhënë kaq shumë mundësi dhe do thoja thjesht dhe vetëm edukimi. Aty fillon çdo gjë, domethënë. Unë ju falenderoj shumë, në fakt, edhe për mesazhet që dhatë, por nga ana tjetër ju uroj shumë suksese me podcastin, duke diçka shumë interesante dhe analiza do vjen t'i dërgohen, se me siguri ju shohin si një formë shpëtimi të pikpyetjeve që shumë mund të kenë. Ju falenderoj shumë djema që ishit me ne, ishte kënaqësi. Shumë faleminderit dhe ju për hapësirën. Faleminderit shumë. Edhe të shkojmë në këtë moment në një hapësirë publicitare, kthehemi vetëm pas pak, do të jemi me Gent Bacon.